Ka dy arsye përse Tirana kërkon fitore ndaj Erzenit edhe pse jashtë fushës. Në fakt, Niko Dovana përfaqëson një terren asnjanës për të dyja skuadrat, por bardheblutë shkojnë në këtë ndeshje me synimin të ruajnë pozicionin kryesues të renditjes, duke marrë hak për humbjen e fazës së parë. Takimi rradhë sigurisht që është takimi i rëndësishëm. Ju e përmendët që Erzeni është një skuadër që po bën mirë dhe faktet flasin vetë në pozicionin ku është. Partizani luan në shtëpi, por kjo nuk do të thotë se për të kujt do të jetë lehtë. Aq më tepër që të uta tashmë në drejtimin e Edi Martinit, po del nga zona e ftohtë e renditjes dhe do të tregohet agresive për të marrë pikë sa më shumë të mundet. Teuta nuk është e njëjta, është krejt ndryshe nga ajo e fazës së parë. Do të kemi edhe ne ndryshimin në lojën tonë. Është një skuadër që ka bërë shumë pikë në ndeshjet e fundit. Do të jetë fort. Ndeshja e fundit e javës së 18 është ajo me Segnatia Zekuksit.